Na, jemi sukses vetëdijshëm që në momentin kur në rrethona të zakonshme ka një dërheqje, po e tham krejt një transparente, nuk kam mene me mshef kur gjonë. Është një, këtë gjekë është një institucion e Republikës Kosovës dhe na jemi njerës të saj, dhe thënë. Në që se ka një dërheqje në rrethona të zakonshme, në mlidhën e partë të këshilit, aja trajtohet absolutisht. Por na përflasim për një situatë të jarë zakonshme. Dhe përflasim për një kontekst që është tepër kompleks, me monitorim të jarë zakonshme prej partnerëve ndërkombëtar dhe me një impakt serioz në mundësinë, si thon, konsolidimit të divizionit dhe të gjykatës. Unë e theksova edhe më herë dhe po duam të theksu. Jam krejtësisht i vetëdijshëm që me diskutimin që tani po bëjmë dhe që kemi bërë për 2 vite, edhe kritikuami edhe paraqitkuami edhe ta themi morëm vlerësime negative, me një aprovim dërheqjeve, ne do të marrim një vlerësim pozitiv, por që përgjithësia... Në kërë që të mështë vlerësimin pozitiv? Po, besaj që edhe publiku mund me prit, nuk e... Na e shikujem edhe nga shtëpi tonë, dhe bëthën. Duke që po kriot një favor për gjyqtarë sërë, për administratën, por esenca është që demonstrimi i nivellit lartë përgjësis për zbatimin e marrëveshjes ndërkombëtare nga Republika Kosovës është një tregus serioz i sjelljes së Republikës së Kosovës. Prandaj duhet të pas në këtë... na kemi shpallë konkurse për rrugëtimin e gjyqtarëve sërb dhe të administratës dhe për fatë keq aplikimet janë në kuota krejtësisht minimale. Në asim njërë nuk përgjësojnë as vendet për gjyqata tjera, lere mo për veriun që nuk ka në fakt as aplikime, sepse është një situatë që, për dhejmi, e thamë njësë herë që ka implikime të shumë fakturëve, të shumë rrethonave dhe shumë qështjeve. Me që thate, të gjithë gjyqtarët dhe administrata janë krejtësisht vetëdijshëm që në çfarë do momente që mund të kemi këtë diskutim, filtri qoftë për shkarkimin, qoftë për pranimin e dërheqjes, qoftë për rikthimin do të jetë shumë serioz. Absolutisht serioz në kuptimin që ne nuk mund të kemi edhe matut që këtë pingpongun del nga sistemi, këtheu në sistem.